Komentimi përsosur i Kuranit, Gjuzi i 29, Sure El Muzammil, ajeti 20. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'aka wallahu yuqaddiru al-layla wan-nahara alima an lan tuhsuhu fataba alaykum faqra'u ma tayassara min al-Qur'an علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله Inna Allahe Ghafurur Rahim. Natyrisht Zoti yt e di se ti o Muhammed falesh më pak se 2/3 e natës, ndonjëherë gjysmën ose 1/3 e saj, si edhe disa prej atyre që janë me ty. Allahu e përcakton gjatësinë e ditës dhe të natës dhe e di se ju nuk mund ta llogarisni atë saktësisht. Prandaj kthehet tek ju me mëshirë, kështu që lexoni Kur'an aq sa mundeni. Ai e di se disa prej jush do të jenë të smur, disa do të udhëtojnë nëpër botë duke kërkuar mirësitë e tij për dhe disa të tjerë do të jenë duke luftuar në rrugën e tij. Prandaj lexoni sa keni mundësi nga Kurani, faleni namazin, jepeni zakatin dhe jepeni Allahut një hua të mirë, që ai t'ju kthej shumë fish. Çfarëdo mirësie që bëni për shpirtin tuaj me siguri që do ta gjeni tek Allahu, ajo do të jetë më e mirë dhe më e shpërblyer. Kërkoni faljen e Allahut sepse Allahu është vërtet falës i madh dhe mëshirëplot. Komentimi. Lexoni Kur'an sa të keni mundësi. Ky është ajeti më i gjatë i kësaj sureje dhe përfshin shumë çështje të cilat janë plotësuese të përmbajtjes së ajeteve të kaluara. Mbeten çështje diskutimi mes komentuesve të Kuranit, çështje të tilla si: a e zbeh urdhrin e ajeteve të para të kësaj sureje ky ajet apo është një sqarim dhe komentim shtesë? A ka zbritur në Mekë apo në Medinë? Përgjigjja e këtyre pyetjeve do të bëhet e qartë pas interpretimit të ajetit. Në fillim ajeti thot natyrisht Zoti yt e di se ti o Muhammed falesh më pak se 2/3 e natës, ndonjëherë gjysmën ose 1/3 e saj, si edhe disa prej atyre që janë me ty. Është tregues për të njëjtin urdhër që i është zbritur profetit Muhammed, paqja e bekimi i Allahut qoftë mbi të dhe mbi familjen e tij, me të vetmin ndryshim se këtu është shtuar fjalia profetin Muhammed, paqja e bekimi i Allahut qoftë mbi të dhe mbi familjen e tij, e shoqëronin në adhurimin e natës dhe një grup besimtarësh, si një urdhër i pëlqyeshëm ose si një urdhër detyrues, ose kushtet në fillim të përhapjes së Islamit i detyronin që me anë të këndimit të Kuranit dhe me anë të adhurimit të natës të formonin në veten e tyre për të qenë në gjendje që ta përhapnin fen islame dhe ta mbronin atë. Në qoftë se u referohemi disa transmetimeve dhe haditheve, arrim në përfundimin si një grup myslimanësh patën vështirësi në përllogaritjen e 1/3 të gjysmës dhe 2/3 të natës, sepse në atë kohë nuk ekzistonte ndonjë mjet për matjen e kohës, pra caktimin e orëve. Për këtë arsye ishin të detyruar të tregonin kujdes të madh. Kjo bëhej shkak që ndonjëherë të qëndronin zgjuar gjithë natën duke falur namaz, aq sa këmbët e tyre enjteshin dhe fryheshin. Allahu treguai mëshirshëm ndaj tyre dhe bëri lëshime me këtë urdhër, përmes të cilit deklaroi: Allahu e përcakton gjatësinë e ditës dhe të natës dhe e di se ju nuk mund ta llogarisni atë saktësisht, prandaj kthehet tek ju me mëshirë, kështu që lexoni Kur'an aq sa mundeni. Fjala lan tuhsuhu rrjedh nga fjala el-ihsa dhe është përdorur me kuptimin e numërimit, me që besimtarët e kishin të vështirë të përcaktonin sakt kohën që u duhej për namazin e natës. Disa komentues të tjerë kanë deklaruar se kjo fjalë përdoret për të treguar se ju nuk jeni në gjendje të përballoni këtë punë gjatë gjithë vitit. Edhe sot kur janë mjetet e nevojshme për të zgjuar në kohë të caktuar për llogaritje e saktë e kohës për namaz gjatë vitit nuk është aq e lehtë, sepse dita dhe nata ndryshojnë vazhdimisht. Fjala taba aleikum, shumica e komentuesve të Kuranit e kanë interpretuar në kuptimin e të bërit lëshime nga kjo përgjegjësi dhe jo në kuptimin e pendimit nga mëkati. Ekziston edhe mundësia që me zëvendësimin e një urdhri nuk mbetet më mëkat, pra kemi të bëjmë me një farë amnistie hyjnore. Për fjalin faqra'u ma tayassara min al-Qur'an, kështu që lexoni Kur'an aq sa mundeni, ekzistojnë shumë diskutime dhe polemika. Një grup e ka komentuar atë si namazin natës, gjatë të cilit duhet të këndohet patjetër Kur'an.
disa të tjerë janë shprehur se me këtë fjali kërkohet pikërisht këndimi i Kuranit edhe jashtë namazit. Disa të tjerë kanë interpretuar atë si lexim të 50 ajeteve, disa të tjerë të 100 ajeteve, disa të 200 ajeteve. Asnjë prej këtyre shifrave nuk ka ndonjë argument të veçantë, përkundrazi, kuptimi i ajetit është që njeriu të këndojë Kur'an brenda mundësive të tij aq sa mundet. Është e qartë se këndimi i Kuranit duhet të shërbejë për të mësuar për vetformim, vetrealizim, për kultivimin e besimit dhe të devotshmërisë. Më pas ajeti sjell një argument tjetër në lidhje me lëshimin që bën ky urdhër. Ai e di se disa prej jush do të jenë të smur, disa do të udhëtojnë në përbot duke kërkuar mirësitë e tij për jetesë dhe disa të tjerë do të jenë duke luftuar në rrugën e tij. Këto çështje do t'ju pengojnë nga kryerja e adhurimit të natës në masën e caktuar për një kohë të gjatë. Ky është shkaku tjetër për lëshimin që bën ky urdhër. Prandaj sërish e përsërit. Prandaj lexoni sa keni mundësi nga Kurani. Është e qartë se përmendja e sëmundjes, e udhëtimeve të domosdoshme dhe e luftës për hir të Allahut janë 3 shembuj për justifikim të arsyetuar, por vetëm këta 3 shembuj nuk shërbejnë si justifikim i plot. Justifikimi i plot lidhet me faktin se Allahu i madhëruar është në dieni për problemet e ndryshme që hasni në jetën e përditshme, të cilat ju pengojnë ta plotësoni këtë program të vështirë. Tani lind pyetja: vallë, a anullon ky urdhër atë që është përmendur në fillim të surës apo është një përjashtim? Kuptimi i ajeteve na e bën të qartë anullimin e urdhrit të parë. Në realitet ishte nevojshme që ky urdhër të zbatohej për një periudhë kohe dhe urdhri që kishte aspekt të përkohshëm dhe të jashtëzakonshëm ja arriti qëllimit. Pas përfundimit të kësaj periudhe, detyrimi mbeti në formë më të lehtë sepse ajeti sqaron se shumë njerëz nuk kishin mundësi ta zbatonin këtë urdhër. Është kjo arsyeja që ky urdhër u lehtësua për të gjithë, jo vetëm për grupin e përmendur, prandaj nuk mund të konsiderohet përjashtim nga urdhri i parë. Këtu shtrohet edhe një pyetje tjetër: vallë, këndimi i Kuranit aq sa mundemi, a është i mjaftueshëm? Sepse ajeti e përsërit 2 herë, një herë e quan të obligueshëm, një herë të pëlqyeshëm. Disa komentues pohojnë se është e pëlqyeshme, kurse disa të tjerë shfaqin dyshime se mund të jetë e obligueshme, sepse këndimi i Kuranit mundëson informimin dhe njohjen e argumenteve të monoteizmit, të dërgimit të profetit Muhammed, paqja e bekimi i Allahut qoftë mbi të dhe mbi familjen e tij, të mrekullive të këtij libri qiellor, si dhe jep mësime për detyrat e tjera të fesë. Prandaj leximi i Kuranit është premisë për kryerjen e obligimit, cili edhe dhe vetë është obligim, thon komentuesit e dytë, por duhet të kemi parasysh faktin se leximi i Kuranit të bëhet ose gjatë namazit të natës ose gjatë ditës. Leximi i Kuranit është detyrim për çdo njeri madhor, çdo njeri duhet të lexojë Kuran aq sa është e nevojshme për arsimimin dhe edukimin e vet, për të njohur me konceptet bazë, për të njohur praktikën e Islamit dhe për t'u mësuar atë brezave të ardhshëm pa pasur të përcaktuar një kohë apo periudhë të veçantë për leximin e tij. Kuptimi i fjalës faqra'u është detyrimi. Kjo është shpjeguar edhe në metodologjinë e fiqhut, ku bëhet përjashtim rasti kur thuhet që ky urdhër, sipas mendimit të përbashkët të juristëve për mosdetyrimin, është një urdhër i pëlqyeshëm, sepse në fillimet e Islamit ekzistonin disa kushte të caktuara, këndimi i Kuranit, adhurimi i obligueshëm gjatë natës, për të cilët më pas u bën lëshime si nga pikpamja sasiore ashtu edhe nga pikpamja e cilësisë së urdhrit. Ky urdhër, i cili deri atëherë kishte qenë i obligueshëm, u shndrua në formën e një urdhri të pëlqyeshëm, i cili do të realizohej në bazë të mundësive. Detyrimi i namazit të natës mbeti i pandryshueshëm për profetin Muhammed, paqja e bekimi i Allahut qoftë mbi të dhe mbi familjen e tij. Gjerë në fund të jetës së tij sipas dëshmive të ajeteve të tjera kuranore dhe transmetimeve. Në një hadith të transmetuar nga Imam Bakiri, paqja qoftë mbi të, lexojmë: urdhri në lidhje me 2/3 e natës, të gjysmës apo të 1/3 së saj është anuluar dhe në vend të saj është caktuar faqra'u ma tayassara min al-Quran. Prandaj lexoni nga Kurani aq sa keni mundësi. Duhet të kemi parasysh faktin se në ajetin në diskutim janë përmendur 3 lloj justifikimesh. Njëri ka karakter trupor, sëmundja, tjetri ka karakter ekonomik, udhëtimi për të fituar dhe punuar, dhe i treti ka karakter fetar, xhihadi për hir të Allahut. Prandaj, disa kanë thënë, nga ky ajet përftojmë se përpjekja për sigurimin e jetesës është në të njëjtin nivel me luftën në rrugën e Allahut. Këtë fjali e kanë konsideruar si një argument që vërteton se ky ajet ka zbritur në Medinë, sepse detyrimi i xhihadit nuk ishte në Mekë, por duke pasur parasysh se përdoret fjalia sayekum, do të ndodhë së shpejti.
Ka mundësi që kjo fjali të jetë lajmërim për ligjvënien e xhihadit në të ardhmen, pra meqense momentalisht keni arsye që ju pengojnë dhe në të ardhmen, gjithashtu do të keni arsye të tjera, prandaj ky urdhër nuk u shndrua në dispozit konstante, kështu që nuk bie në kundërshtim me të qenit ajet Mekas. Në fund të këtij ajeti përmenden edhe 4 urdhra të tjerë, me të cilët plotësohet programi i vetformimit të paraqitur në këtë ajet. Ajeti thotë: faleni namazin, jepeni zekatin dhe jepeni Allahut një hua të mirë, që ai t'ju akthej shumëtish. Çfarëdo mirësie që bëni për shpirtin tuaj, me siguri që do ta gjeni tek Allahu. Ajo do të jetë më e mirë dhe më e shpërbyer. Kërkoni faljen e Allahut sepse Allahu është vërtet falës i madh dhe mëshirëplot. Këta 4 urdhra, namazi, zekati, mirësitë e pëlqyeshme dhe kërkimi i faljes me pendim, duke u bashkangjitur dhe urdhrin për këndimin e Kuranit dhe të reflektimit ndaj tij, në tërësi përbëjnë një program të plotë të vetformimit i cili në çdo periudhë kohore, sidomos në fillimet e Islamit, ka pasur dhe vazhdon të ketë ndikim të pamohueshëm. Me fjalën namaz kuptohen 5 namazet e obligueshme dhe me zekat kuptohet zekati i obligueshëm. Me dhënien e Allahut një hua të mirë, kuptohen bamirësitë dhe dhënjet jo të detyrueshme të njeriut, që i kryen për hir të Allahut. Kjo është shprehja më bujare dhe më fisnike që mund të imagjinohet, sepse ai që zotëron gjithçka kërkon hua nga njëri tjetri. Kërkon hua nga një njeri i cili absolutisht nuk ka asnjë gjë nga vetja. Këtë e bën me qëllim që me anë të kësaj ta nxit atë të jap për hir të Allahut dhe të përfitojë nga ky veprim i dobishëm dhe kështu të edukohet, të formohet dhe të arrijë përsosmërinë. Përmendja e kërkimit të faljes në fund të këtyre urdhrave bëhet që njeriu të mos kujtojë se me kryerjen e këtyre adhurimeve dhe lutjeve ta konsiderojë veten një njeri të plotësuar dhe të përsosur. Thëndryshe gjithnjë duhet ta imagjinoni veten si borxhlinj ndaj Allahut dhe gjithnjë t'i kërkoni falje atij. Disa komentues të Kuranit janë të mendimit se mbështetja në këto urdhra bëhet që të mos të imagjinohet se lëshimi i bërë ndaj urdhrit të namazit të natës dhe këndimit të Kuranit natën të ketë prekur urdhrat dhe programet e tjera fetare të cilat kanë peshën e tyre. Ndërkohë, përmendjen e zekatit si obligim në këtë ajet e kanë konsideruar si një argument tjetër që vërteton se ajeti është Medina sepse urdhri për dhënien e zekatit kishte zbritur në Medinë dhe jo në Mekë. Por disa janë përgjigjur se parimi i zekatit ka zbritur në Mekë, sidoqoftë akoma nuk është shprehur shuma dhe sasia e tij, në Medinë u caktua si ligj për masa dhe norma e tij. Hulumtime. 1. Domosdoshmëria e përgatitjes ideologjike dhe kulturore për realizimin e veprave të rëndësishme shoqërore, sidomos për të bërë një revolucion të madh dhe të gjerë në të gjitha aspektet e jetës, para së gjithash nevojitet një forcë vendosur njerëzore që të jetë e formuar dhe e përgatitur, të jetë me bindje të forta dhe njohuri të plota, me rekomandime të nevojshme mendore, kulturore dhe edukim etiko-moral të shëndosh. Këtë realizoi profeti Muhammed, paqja e bekimi i Allahut qoftë mbi të dhe mbi familjen e tij në Mekë, jo vetëm gjatë viteve të para të dërgimit të tij si profet, por gjatë gjithë jetës së tij. Puna e tij e pandërprerë dhe e mbështetur edhe në themelet e forta të besimit të Islamit u rit me shpejtësi mbiu, nxori gjethe dhe u degëzua. Kjo sure është një shembull i gjallë dhe shumë i spikatur i lidhjes me këtë planifikim të mirë menduar. Urdhri për faljen gjatë 2/3 të natës ose së paku 1/3 së saj, dhe kjo e shoqëruar me këndim Kurani dhe reflektim për atë që thuhet në vargjet e tij, krijoi një ndikim të çuditshëm në shpirtin dhe zemrat e myslimanëve, i përgatiti ata që të përballeshin me përpjekje të mëdha dhe të pandërprera, në fund e arriti qëllimin e vet, një grup i vogël njerëzish prej shtresave të shtypura u bë i denj për të qeverisur dhe për të drejtuar një pjesë të madhe të botës. Edhe sot, nëse ne myslimanët dëshirojmë të rigjejmë madhështinë dhe fuqinë e vjetër, rruga është po kjo dhe plani është po ky. Pra duhet ndjekur dhe duhet adoptuar e njëjta rrugë dhe i njëjti plan, asnjëherë nuk duhet të pretendojmë që me njerëz të painformuar nga pikpamja ideore dhe e besimit me njerëz që akoma nuk kanë marrë edukimin e nevojshëm kulturor dhe etik, të zhdukim regjimin sionist nga vendet islame. Kjo është një temë e gjerë dhe e gjatë, por aty ku ka njerëz që e dinë vlerën e besimit, mjafton dhe një fjalë e vetme:
2. Këndimi i Kuranit i shoqëruar me reflektim dhe meditim. Nga transmetimet islame për cilët mesazhi se mirësia, ndikimi e këndimit të Kuranit nuk qëndron në këndimin e sa më shumë të Kuranit, por në këndimin e tij në mënyrë të bukur, të shoqëruar me reflektim dhe meditim. Ajeti i lartë përmendur urdhëron, prandaj lexoni sa keni mundësi nga Kurani. Rreth këtij ajeti është transmetuar një hadith nga Imam Rizai, paqja qoftë mbi të. Aty thuhet se profeti ka thënë: këndoni nga Kurani, aq sa prej atij leximi të keni zemër të porulur, qiltërsi të brendshme, ndërgjegje të pastër, egzaltim shpirtëror dhe vitalitet shpirtëror. Pse të mos jetë kështu kur e dim se synimi kryesor i këndimit të Kuranit është mësimi dhe edukimi? Për këtë çështje ka shumë hadithe dhe transmetime. 3. Përpjekja për të siguruar jetesën e barazvlefshme me xhihadin në rrugën e Allahut. Në ajetin e lartë përmendur, siç u diskutua edhe më parë, përpjekja për të jetuar është vlerësuar si e njëjtë me xhihadin në luftën në rrugën e Allahut. Kjo tregon se Islami kushton një rëndësi të madhe kësaj çështjeje, aq më shumë kur lufton për jetesë një popull i varfër dhe i uritur, në qoftë se nuk vlerësohet njësoj xhihadi ekonomik me xhihadin kundër armikut, ai popull asnjëherë nuk do ta gëzojë pavarësinë, madhështinë dhe krenarinë e tij. Në lidhje me këtë është transmetuar një fjali nga sahabi i njohur Abdullah ibn Mesaudi: çdo kush që çon ndonjë mall në njërin prej qyteteve të myslimanëve dhe përpjekjet e tij në këtë rrugë i konsideron në llogarinë e Allahut dhe më pas e shet atë me çmim të ditës, ai njeri përpara Allahut është në pozitën e dëshmorëve. Më pas e lexoi ajetin e fundit të surës El Muzammil si dëshmi të kësaj të tjerë që gjallërojnë nëpër tokë duke kërkuar nga begatitë e Allahut. O Zot, të lutem, na mundëson neve xhihadin në të gjitha dimensionet e tij. O Zot, të lutem, na mundëson neve ngritjen natën për namaz, për këndim të Kuranit dhe vetformim në ndriçimin e kësaj drite qiellore. O Zot, të lutem, me frymëzim nga kjo sure plot domethënie, ngrije shoqërinë tonë në pozitën e duhur dhe madhështinë e lashtë të saj.